Prokuroria e Tiranës do të kërkojë masën e sigurisë burg pa afat për Gertshehun, personi që goditi me grush në fytyrë liderin demokrat Sali Berisha. Dosja e tij hetimore i ka kaluar gjykatës së Tiranës, por nuk dihet ende nëse trupa gjykuese do t'ia komunikojë vendimin brenda ambienteve të spitalit të traumës, ku 31 vjeçari aktualisht po mjekohet, apo në sallën e gjyqit. Vendimi pritet të merret nesër. Po të premten, pritet të dalë përgjigje zyrtare e analizave të Institutit të Mjekësisë Ligjore pas dorëzimit të mostrave ditën e martë, që tregojnë nëse në momentin e sulmit fizik, agresori ishte apo jo në efektin e lëndëve narkotike. Burimet bëjnë me dije se po vijon kyrja e kamerave të sigurisë së vendeve ku ka lëvizur në 3 ditët e fundit 31 vjeçari, për të parë nëse ka qenë në shoqëri të personave të tjerë ose jo. Në verifikimet e deri tanishme, rezulton se Shehu nuk ka pasur kontakte me njerëz të tjerë në hapësirat publike dhe nuk ka asnjë person të dyshuar që mund ta ketë kontaktuar verbalisht apo të ketë nxitur ngjarjen. Gertshehu në një akt të paprecedent goditi liderin e PD-s në marshimin e 6 dhjetorit. Nga pamjet e siguruara nga Vision Plus, duket qartë që Shehu e kishte paramenduar aktin e rënd ndaj Berishës, ndërkohë që pas arrestimit ai nuk ka shfaqur asnjë shenjë pendese për aktin e kryer.